Unë akuzoj se jam në mbështetjen tuaj kundër padrejtësive të tyre. Do të jem me ju, bashkë me ju, të gjithë bashkë, të jem gjithë me ju. Ne do të talojnë para kundirë e votimin në 25 qeshorë dhe me votën tonë do t'i themi ndalë padrejtësive të këtyre 4 viteve. Me votën tonë ne do të bijem në pushtetë Republikën e Re. Me votën tonë, kryeministri Hasëm në 26 qeshorë do t'jetë Lulzim Basha.